Para 2 vitesh shpejtisht tha që nuk dua ta vazhdoj më njësoj, po do të gjejmë një format. Kështu që ky është një bashkërim bashkë shpejtisht që të ruanim të paktën këtë segmentin e fundit që njerëzit pëlqejnë. Edhe shihim për shembull javën e parë edhe vitin me vonesë, element edhe zonë. Po te kjo që ishte takime direkte, do të vini se do të flisë. Dhe një nga propozime që thash është ta bëjmë podcast. Më shumë për kreativitetin që ka media, kjo lloj media. Pra që duket sikur jenë media, por është një bisedë. Edhe ndoshta është dhe më i madh ndikimi që ka. Edhe patjetër i bëra një identitet, e lidha pak me Olden, me këtë konceptin që bëjmë bashkë dhe flasim. This is difficult because this line between podcast, I always think of it as being with audio, you know, and it's interesting actually because when I look at the figures for Spotify versus YouTube, sometimes things that perform very well on YouTube, they don't on Spotify, and the top performing audio podcast doesn't reflect in the YouTube views, which it's two different audiences. It's very different. So it's very hard for me to know where that line is, you know, and I don't want to make TV just for the sake of clicks. I don't want to bring people who are controversial just because they're controversial, or who are going to fight with each other, and I stand there going ding ding ding, and like, this is not what I want to do. But I've been lucky because the management, they know that what I'm doing is a niche. Ka disa gjëra që janë duke dalë në sipërfaqe. Një nga gjërat është ndryshimet teknologjike që ndodhin. Për shembull, më përpara mjetet që kemi pasur ne nuk kanë qenë të ndërlidhura dot kaq mirë. Për shembull, ti nuk mund ta dëgjosh në një ekosistem digital një emision media tradicionale siç dëgjohet tani. Ti e dëgjon në kufje, sa futesh në makinë, hikën transmetimin nga televizor, nga telefoni dhe vazhdon në makinë me Bluetooth. Ikën nga makina, ngjitesh në kat 5 në shtëpi, vazhdon ke televizori. Domethënë është një facilitet që do s'do në çdo lloj ekosistemi ti jesh. Nëse do isha unë sot një njeri që sa kishte ardhur në tokë, normalisht do gjej merja zgjidhje më të thjeshtë, nuk do shkoja të më vështirë. Unë aktualisht që s'kam nevojë ta bëj si punë, s'po duan këto lekët që më marrë, e them shumë gjysës kanë lekë më. Po them, nuk do doja të rrezikoja këtë gjë, e kam mbajtur on hold me çështje ligjore. Pra duhet të ta mbroj ligjërisht. Ka njerëz që ndoshta do e përdorin, sepse nëse ti arrin fuzosh në sponsorizime të gjëra, janë gjitha lekë. Ka njerëz që përdorin TikTokun me atë qëllim. Jo, po atë mund ta twistin, po dakor. Po unë mendoj që kjo është pastaj siç bëhet për gazetarin. Ka gazetar që e bëjnë për lekë, ka gazetar që bëjnë për mision. Kjo është debatable në nivel moral. Nuk ka bëjmë podcastin me formë. Po mendoj që nëse arrim ta ruajmë sa do pak këtë pjesën intime, këtë pjesën e besueshme të komunikimit genuin, mendoj që kemi bërë pas 10 vitesh kur shohim vetëm mbrapsht këtë rrymë, kemi bërë një ndryshim shumë të vogël, që ndryshon mënyrën se flitet TV ndoshta. Se si trajtohen temat. Kaq më maksimum shumë. You need to get all these adverts and sponsors. This is not the focus of it. What we have is like feedback coming from, I had people from the Home Office in the UK contacting me about figures to do with asylum that were mentioned on the show. You know, and they wanted this, and there was an asylum case, they wanted information, contact, you know, this is how it can be measured in other ways. I've gone off the topic of your of your question, but I'm still trying to figure out that balance between what makes interesting TV and what is a podcast. Because even me, what I watch on TV, I don't really like TV so much, but I listen to podcasts when I run. But I'm not going to sit and watch something that I would listen to when I'm running. Okay. It's very difficult, so I don't know. I'm still trying to figure it out and to find a balance that keeps everyone happy, and me as well. Podcast, podcast kam përshtypjen është nuk ka të bëjë audio ose video. Podcast mund të jetë edhe thjesht në media që nuk e di më akoma. Është thjesht koste prodhime. Nëse një podcast ka frymën amatore, quhet frymën e sektorit podcasteve.
që është një mjetje e cila përdor kanale shumë Bazike do mjafton telefoni, ti nxizosh diçka dhe është ndryshe pastaj është një emision i mirë. Që vini skenografike, poltrone. Domethënë, një podcasti që nuk ka asnjë kosto, që flet me intent caktuar, unë dhe shumë persona që janë të brezit Gen Z, nuk e di se si quhen tani. Janë se është një brez që nuk i bën më, nuk e kap dot më marketing. E vetëm që shikon sens është tregu mediatik. Dhe nëse flasim për tregu mediatik, është një treg pa rregulla, është një treg evaziv. Edhe sot i kësaj dite unë punoj në një agjenci komunikimi dhe ne nuk kemi një matje audiencë për TV. Pra, sot i kësaj dite TV ju nuk e dini. Kush është më i ndjeshur i vërtet edhe kush? Sepse e kanë zgjedhur si mënyrë që ta mbajnë tregun errësi që mos të I leverdis. Po, dhe ti që këtu ti nuk di sa masësh, pra nëse mbrej kurcët e di koston, e di cilësinë, e di materialin, gjithë vendosin çmim. Aktualisht do varesh vetëm nga sa superstar je. Pra nëse je një artist visivo dhe patentën top channel do të paguajnë shumë. Nëse je një personazh i panjohur do varesh nga pra ky sensi tregut është pak evaziv sepse ti gjatë do futesh në një treg që është evaziv i madh. Unë mendoj që vetëm që të dalloj është një çështje e re, është në si filis në terma industrie, do ruaj morali i njerëzve të parë që e bën. The podcast is a bit blurred now. I've been thinking about what you said. You have when I think of podcast, I think back to how it used to be, just audio. You know, that's how I think of a podcast. Now we have my show. I would say is more like a traditional TV show than a podcast. It just happens to have an audio element. Now we have, like you're mentioning, this new format that all the kids are doing. I don't even use TikTok. I'm not cool enough or young enough for it, but doing these short clips, you know, which are, and this is a different format altogether. This is completely different from what I was doing 4 years ago, what I'm doing here. Elevator pitch. It's an elevator pitch. Yeah. It's, I mean, this concept of podcast is changing. It's expanding to include lots of different things. But what I really like about this is that everybody has the freedom to say what you have access to the same number of people.